Gregor Rama, bëm baba të të ngjaj. Djali I kryeministrit Gregor Rama do të hapë një ekspozitë të tij personale në Galerinë Fab. Në banderolën e varur në hyrje të galerisë Gregor Rama ka preferuar të shënojë emrin e tij të shkurtuar Greg, njësoj si Ati, I cili nga Edvin e ka ndryshuar emrin në Edi. Kuratori I ekspozitës është Vladimir Myrtezaj. Ekspozita Fidem do të qëndrojë e hapur nga data 13 shtator deri në 30 shtator.